Na e pam dhe me thonë videoklipin, okej. Okay. Besat me insistoj dhe njerë me ma këthy përgjigjen, bashkëpunimi jetë me kontra Sakon e letë puna, dhe me thonë, ekipore, rrëth dhe realizimit videoklipit. U konë shumë letë, dhe me thonë, kanë qenë të përpekt, nuk i kom pas ato problemet, se kur t'je në grupë qoftë edhe nëse je në grupë ose nëse bëni bashkëpunim, është ma fështirë se do tre veta më taku nuk je veç vetë me shku për shembull qoftë me një intervist apo nxirime dhe videoklipit, po atë problem nuk i kemi po se jenë konë shumë të përpekt, si leoni ashtu edhe dërimi, kështu që jena taku edhe kena shku i kena kry gjitha nxirimet apo intervistat edhe besaj me sukses. Okay, në shtetë së kemi shku diçka rrëth videoklipit ma shumë. Rregull, atëherë po ndalemi pak te pjesa, do të thonë që unë e du më shumë, është pjesa që kemi na këndu diçka. Kemi na këndu këngën Emrin, do të thonë së bashku, refrenin ose diçka tillë, po edhe kanë këngën me kënuse të cilë veç a veç. Ose apo zgjidhni me kënuse veç a veç, apo në bashkëpunim, do të thonë me bë bashk. Emri po vë dumë pa edhe ka edhe kanë një pjesë ju vetëm me kënu. Me qenë se Emrin e pam, kështu që këngën e pam, këta është përdojra diska tjetër me nëzirë për juve, me qitë dhe më thënë në zhurmë, në emisionin zhurma. Okej, okay, për kënaj një këngë të uj, një këngë që e kënaj shumë shpesh, këngën Hello. Për. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much, I love you. Banderë, banderë. Ok, banderë shumë besartë për këngën Hello që nga këndove, për i këthemi tash kontrast, me pasë të cilën këngë kanë me këndu për shikus të zhurmës e Ziko TV's kontrast. Unë edhe sa pak mi au repovat një pjesë, një këngë se thiret Dreaming Latino, që nuk u publiku, po e kem dërme me qitë mixtape. Qonan me nxes, nxes një sëmbre i rodajl, po shpi kafe me Eva Mendez, edhe zim Mustangin, Gypsy Kingsave ja ulshoj zonin, ej, bambo, ba, ba, a bambo, lero, je, gjomin që eldoren, jash bash me korona, femat mira në bikino në vesh po afrona, ofër një pomës madhën pret Benicio del Toro, bash me aktorën e filmit Zorro, shumë tegrë për më qojnë plajsh, Penelope Cruz i shumë plak mirë veshë që shko bëni, ma sojsh. Ishtë një pjesë shumë e shkurë. Unë bëjë rap gjagitin takt, por të jetë është bënë me min hakt, shka kime, më thonë thujë më ftyrë, më së bo pjesë me prisha ftyrë, një mënyrë me letë pa ftyrë me metë, se nëse bashkë të ka teke dhe pa gjimë tyrë, mund është me metë, fekti je. Unë nuk po një, kush je qyshke, kër kush nuk po të vetë, po qyshje. Të dhe fanderit për tret, për kongë të juja që keni knu, këtë e kongë pa publikume, apo jo t'juve të dhe? Tekstet pa publikume, dhe më thonë, të ardhmen kanë më publiku edhe këto. Në rregull, pëndalim pak të e ardhmja. Qka planifikoni ju, si do më thonë grupi kontrast, qka planifikoni me bo? Të ardhmën e ju, do më thonë, cilat janë planet për vitin e ri, nëse keni nëjë plan, ose për të ardhmën për vitin 2010? Stash, e kem nërmen me Big Bangin, jem të punu një single tjetër, që kom akuen krejt tjetër së të lëpet. A den krejt në dryshem me qëta që e kem bo, stash, emrin, edhe po menojmë ja bo një videoklip, po të thjesht diçka, shumë thjesht. Edhe qëta njerë e kemë dërmen, nështa, e qesim për verën tjetër një album, edhe aty të një ajavaj i shkom me një spa tjetër, vish synimi kryesoro njerë me qëtë single me mujtë mja realizu videoklipit. Planën për të ardhmen, nështa ka shumë, po për cekë edhe leohën e cekë, me Big Bang një kena planët njerë një single me va, me këshyrë shpodel, pastaj është edhe vera tjetër, kësmet pregatitjet për album, do nga mi bo, edhe i shala del që është. Me numër Lona e repin edhe marrë me nga zhanër tjetër të muzikës. Folklore. Folklore. E besar, planet të tua për të ardhme? Po,
plane për të ardhmen këm qyshtash, po njerë e pres kjo bashkëpunimi, konga emrin, pra është konga re, edhe pres kjo me gjithë kone vetë dhe më transmitune për televizionë. Më pas, besoj se shumë shpejt dhe të realizoj edhe një videoklip tjetër, kongës Notës Nuk I Dijet, cilën e ka bo Flerend Boshnjaku me tekst Krenar Halimit. Kështu që besoj asoj konge këmë ja realizu videoklipin të ardhmen edhe tjetër pres albumin, po që nuk e kam në ai datë caktume, po besoj që ka fundi I këti viti ose fillimit viti të arshëm ka me konë edhe promovimi I albumit. Muzika pjesë e pandashme jote, apo jo? Muzika pa tjetër është një sen që më flenë dhe që e dushëm muzikën kështë që nuk isha mujtë me e tunë është pa muzikë edhe gjithashtu ka me pos edhe kongë tjera me Big Bangin cili ka realizu edhe video përmënej këngën ëndrat edhe këngën emrin pra bashkëpunimin ka me pos edhe kongë tjera me Big Bangin se thjeshtë pëmpëlqenë kongët e ti edhe kështë që besaj në bashkëpunim me të edhe në tarme. Dhe këmë dhe pak fjallë për gjithë shikus të televizionit Ziko dhe të emisionit Zhurma, mi përshëndet ata ose që atërëm ju thonë gjitha atyne që kanë qëndru të gjërë më tani me Ziko TV duke argëtu me emisionin tonë. Gjithë ata që e kanë shiku këtë emision, i përshëndet shumë, i falenderoj, dhe Ziko TV në falenderoj shumë, në ka prit gjithë mund mirë, falenderet. Falenderet Zikos, edhe ata që e shikojnë Ziko një kësha këshilu vazhdojnë në shikime. Gjithë ata që në kanë shiku, shpresoj që nuk ju kemi bo bajat më spori dhe shpresoj që ju ka pëlqy kjo bisejt, nështë ta pak ja kemi tepru me dësene, po thjeshtë dhe ajo hajgorja dhe ato onë është pjesë jetës që shpëthu edhe të granit edhe sëm ka me tjetër me falinderu shumë Zikën cilë të më kanë përkro edhe më herët edhe po vazhdojnë me më përkro mu bashkë me grupin, kështu që vetëm suksese juve dhe falinderit edhe njerë. Sa i përket Zikos që bërqen që e kemi ju përkro, atëherë kur keni nevoje dhe atëherë kur vërtet e meritani, falinderit edhe njerë edhe shpresoj që të takohemi së shpejti. Atëherë mishtë emisionit dhe Zhurma, të gjithë ju që ishit me ne, shpresoj që keni kalu qasët këndshme, gjenë emisionin ton të radhës që ndërën me Ziko TV, Unë shfizurasin mi falinderu kameramanin tonë Kjeqen, si dhe me falinderu edhe me përshëndet shumë edhe kolegën ti me Edonën. Gjene emisionin tonë të radhës, natën e mirë dhe miru, tako fshmë, qëndërën me Ziko TV.